Partisë Demokratike të Kosovës. Zoti Aliu, pse Ferizaja si duhet t'u besojnë juve edhe një mandat? Urdhëroni. Faleminderit kushtem, përshëndetje edhe njëherë për kandidatët këtu, po në mënyrë të veçantë përshëndes gjithë qytetarët e Republikës, veçanërisht qytetarët e komunës Ferizajt, të cilët na përcjellin në këtë debat zgjator. Dhe në këtë mundësi edhe njëherë, edhe pse gjatë ditës jemi parë, jemi takuar dhe kemi uruar gjithë qytetarët e komunës Ferizajt për ditën e dëshmorëve. I urojmë ditën e dëshmorëve me lavdinë dhe krenarinë që na ka sjell lufta e ushtrisë shqiptare të Kosovës. Gëzuar edhe njëherë të dashur bashkëtar ditën e dëshmorëve. Arsyeja është thjesht programi në radhë të parë. Kemi një program që është i titulluar për Ferizajin e gjeneratës tjetër, ku në 42 faqe të këtij programi janë të parashikuara të gjitha planet dhe projektet tona për Ferizajin e gjeneratës tjetër, që përfshin një mandat si program, po në fakt vizioni i ka përcen mandatin për 2025-2029. Po do të paraqes disa prej prioriteteve që kanë ngjashmëri edhe me rivalet, sepse thjesht disa problematika janë ende aktuale dhe në mënyrë të veçantë sigurisht se është uji i pishëm që duhet ndarë në dy komponente të përgjegjësive respektivisht të kompetencave. Ajo çfarë është lokale dhe ajo çfarë është nacionale. Dua të them se angazhimet tona për çështjen e zgjidhjes së ujit, që është projekt i madh dhe strategjik, është jashtë kompetencës lokale dhe për këtë kemi kërkuar mbështetjen e qeverisë, që nga qeveria Haradinaj, Hoti, për ndërtimin e ujëmbledhësit të Jezerësit, që është zgjidhje përhershme, jo vetëm për komunën e Ferizajt, por madje për dy regione, për regionin e Ferizajt dhe për regionin e Gjilanit. Tashmë u bë fizibiliteti që përfshin një fazë të saj, është fjala për ndërtimin e digës në Firaj, por sigurisht pavarësisht kësaj, ne si komunë e Ferizajt kemi bërë investime të vazhdueshme se përket edhe sasisë së ujit, por edhe investime në rrjetin e ujësillësit. Gjatë këtyre viteve, komuna e Ferizajt ka investuar mbi 10 milion euro investime, qoftë në shtimin e kapaciteteve të ujit e po ashtu edhe në ndërtim të sistemit të ujësillësit. Projekti i dytë, shumë i rëndësishëm, që po ashtu është në kuadër të angazhimeve tona lobuese dhe të participimit si akter, është edhe ndërtimi i implantit të ureve të zeza. Dihet që ky projekt dy herë është ratifikuar në Kuvendin e Republikës së Kosovës dhe ka qenë një bashkëpunim me qeverinë e Hungarisë dhe pastaj ka dështuar, është rifilluar një proces i ri dhe ne për t'i dhënë shtytje madje kemi nënshkruar një marrëveshje si komunë Ferizaj që marrim obligime për 10 milion euro në procedurat të shpërndësimit që vetëm e vetëm të ndërtohet pra implanti i ureve të zeza. Projekt shumë i rëndësishëm që ne për 3 vite me radhë kemi punuar është edhe ngrohtoria e qytetit, ku së bashku me Bergjin dhe Drejtoria jonë e Urbanizmit ka participuar që t'jap kontributin dhe jemi të lumtur që në kuadër të 8 komunave të Republikës së Kosovës edhe komuna e Ferizajt është ajo që ka përfituar dhe tashmë ka përfunduar faza e parë e fizibilitetit. Po ashtu kemi aplikuar edhe për trafikun urban, sepse tashmë ka filluar trafiku urban. Kësaj çështje do t'i kthehemi në veçantë, zoti Aliu, me që ta respektojmë këtë 3 minutë që në parë dhe unë ju falenderoj që të gjithëve për natyrisht konsiderat.